Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Nderuar vëllezër, motra dhe miq, ju përshëndes të gjithëve me përshëndetjen islame. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Paqja qoftë mbi ju dhe mëshira e Allahut dhe bekimet e tij. Jemi në vazhdim të listës së videove shpjeguese të bazave më kryesore të secilës lëndë prej lëndëve që trajton feja islame, dhe sot inshallah do të trajtojmë lëndën e fikhut, dhe kjo është tema 6 e kësaj serie. Pika e parë thot, fikhu na tregon çfarë duhet të bëjmë dhe si dhe çfarë jo. E kemi përmendur edhe më herët që fikhu merret me anën praktike të fesë. Na tregon se çfarë ne duhet të bëjmë, çfarë nuk duhet të bëjmë dhe ato që i bëjmë si t'i bëjmë. Kjo është praktikisht në mënyrë të përmbledhur ajo se çfarë është fusha e veprimtarisë së kësaj lënde. Ndërsa nga aspekti gjuhësor, fikhun në gjuhën arabe do të thotë kuptim. Dhe kjo lidhet me kuptimin e detajuar të fesë, ashtu siç mund të lidhen edhe lëndë të tjera. Madje sipas një prej ndarjeve që i bëjnë dietarët e vjetër fesë, lënda e fikhut emërtohet si el fikhul asghar, fikhu i vogël, ndërsa lënda e akides el fikhul akbar, fikhu i madh. Pra ekzistojnë mënyra të ndryshme e emërtimit tek dietarët, qoftë për lëndët, qoftë për gjërat të tjera që feja i përfshin, por ne nuk po i hyjmë momentalisht në detajeve të imta, por po mjaftohemi thjesht me gjërat bazike. Pika numër 2 thot, ai trajton 5 lloje gjërash, që janë adhurimet, zakonet, marrëdhëniet ndërnjerëzore, familjen, çështjet gjyqësore. Sipas disa dietarëve mundet që ndarja të bëhet ose të organizohet më ndryshe. Për shembull, ata mund ta ndajnë në më pak gjëra ose në më shumë gjëra në varësi të mënyrës se si i grupojnë dhe i kategorizojnë këto 5 gjëra që u përmendën te kjo pikë. Dhe themi që të gjitha ato ndarje që dietarët kanë përmendur mund t'i pranojmë dhe t'i konsiderojmë qetësisht si ndarje shumë të sakta dhe shumë të qelluara. Porse kemi marrë në konsiderat njërin si referencë dhe sipas asaj po e bëjmë zbërthimin e këtyre pikave. Më pas pika numër 3, tek adhurimet na urdhëron pastërtinë, namazin, zakatin, agjërimin, haxhin, lutjet, dhikrin, diturinë, luftën e tjerë. Pra, kemi përmendur një seri prej gjërave të ndryshme të cilat dietarët i klasifikojnë si adhurime dhe i kemi listuar ato, ndonse mund të bëhen listime të ndryshme edhe te kjo pikë, ashtu siç mund të bëheshin te pika e mëparshme. Tu kemi për qëllim thjesht ilustrimin se çfarë ka në përbërjen e vet pika e adhurimeve brenda lëndës së fikhut. Më pas pika numër 4, gjithashtu na ndalon shirkun, bidatin e tjerë. Pra dhe këto të dyja që po përmendim te kjo pikë janë ndalesa që kanë të bëjnë me çështjen e adhurimeve. Shirku është idhujtaria ose është adhurimi ose konsiderimi i dikujt si meritor për t'u adhuruar përveç Allahut. Dhe kjo është ndalesa më e madhe në fenë islame dhe bën njeriu që të konsiderohet si mosbesimtar në rast se njeriu e ka këtë besim apo në rast se njeriu e praktikon këtë lloj vepre, me të gjitha format në të cilat ajo ekziston, qoftë edhe forma të vjetra dhe qoftë edhe forma bashkohore. Ndërsa bidati janë risit në çështjet e fesë, pra të shpikësh diçka të re, e cila nuk ka qenë pjesë e fesë dhe ta bësh atë si pjesë të fesë. Kjo mund të bëhet qoftë duke shtuar diçka, ose duke hequr diçka, ose duke ndryshuar diçka që është ekzistente. Pra këto lloj ndalesash bëjnë pjesë tek adhurimet, ndërkohë që ka urdhra të tjera në tema të tjera dhe ndalesa të tjera në tema të tjera. Të gjitha shërbejnë thjesht për ilustrim.
Më pas pika 5. Te zakonet na urdhëron të ushqehemi mirë, të vishemi mirë, të strehohemi mirë e tjerë. Pra, nëse në gjuhën arabe fjala adhurime është termi el ibadat, pra me këtë term zakonisht emërtohet ai kapitull në librat e fikut. Kjo e dyta është ajo që quhet në arabisht el adat, pra zakonet ose gjërat që kanë të bëjnë me jetën e përditshme. Dhe këto lidhen kryesisht me ushqimin, me veshjen, me strehimin, me gjërat që janë prezente te jeta e çdo individi, që hyjnë tek domosdoshmëritë, por që Allahu i ka rregulluar nëpërmjet disa rregullave, të cilat e përmirësojnë jetën e njeriu në këtë botë dhe i japin atij sevape në ditën e gjykimit në rast se ai i përmbahet këtyre rregullave, ashtu siç mund të marrë dhe gjunahe në rast se i kundërshton ato në formë të qëllimshme. Më pas pika 6, gjithashtu na ndalon gjërat e pista, gjërat që dehin, gjërat që dëmtojnë e tjerë. Dhe këto ndalesa vlen për të gjitha këto kategoritë e gjërave që u përmendën më herët. Për shembull, një gjë që është e pistë ndalohet të konsumohet, por një gjë që është e pistë ndalohet të vishet, një gjë që është e pistë ndalohet të përdoret për çfarëdo lloj qëllimi brenda aspektit të strehimit. Kështu që një ndalesë mund të hyjë në më shumë se sa një pikë. Ajo që kemi për qëllim sërish e theksojmë është thjesht ilustrimi i disa gjërave në mënyrë të përgjithshme. Nëse do t'i hynim me detaje, do të duhej që ne të përshkruanim libra të cilat janë me ndoshta 20 vëllime për të mbuluar komplet informacionin se çfarë trajton fiku. Dhe ai është i mbushur me urdhra me ndalesa, me gjëra të pëlqyeshme, me gjëra të papëlqyeshme, me gjëra të lejuara, me gjykime fetare, me raste të përgjithshme, me raste të veçanta etj etj. Më pas, pika 7, te marrëdhëniet ndërnjerëzore na urdhëron të jemi korrekt. Dhe këtu po përmendim disa gjëra në të cilat duhet të jemi korrekt. Në shitje, në blerje, në ortakëri, në qera, në borxh e tjerë. Pra në çfarëdo lloj ndërveprimi që ne mund të bëjmë me një person tjetër, të këto që në arabisht quhen el muamalat, duhet që ne të jemi korrekt. Korrektësia është një cilësi që muslimani nuk mund ta neglizhojë. Në rast se e neglizhon, kjo stonon shumë me të qenurit musliman. Pra të jesh dhe musliman dhe të jesh dhe mashtrues njëkohësisht, kjo stonon fuqimisht. Të jesh dhe musliman dhe të jesh edhe i leqar në tregti, kjo stonon fuqimisht. Të jesh musliman dhe të shkelësh premtimin apo t'i bësh dëm tjetrit në mënyrë të qëllimshme, kjo stonon fuqimisht. Më pas, pika 8, gjithashtu na ndalon hamatën, vjedhjen, laçkitjen, hilet, mashtrimet, uzurpimin e tjerë. Pra secila prej këtyre gjërave që ne themi që na urdhëron feja t'i bëjmë, të gjitha këto kanë dobi madhështore në rast se ne i kryejmë ato. Dhe kanë dëm në rast se ne nuk i kryejmë. Ndërsa këto gjëra që po themi që duhet të ndalojmë prej tyre, këto kanë dëm madhështor në rast se i bëjmë dhe ka dobi të madhe në rast se i braktisim për hir të Allahut. Më pas pika 9. Te familja na urdhëron martesën, respektimin e prindërve, kujdesin ndaj fëmijëve, kujdesin ndaj jetimëve, kujdesin ndaj grave të veja, ruajtjen e lidhjeve farefisnore, fëmijësinë e mirë, mikpritjen, kujdesin ndaj skllëvërve e tjerë. Pra, thjesht po zbërthejmë ato gjëra të cilat janë të përgjithshme në disa pika ku këto pika mund të zbërthehen akoma më shumë. Kjo na tregon në vetvete si pikë që me çdo që ne kemi të bëjmë, duhet që të jemi sa më korrekt, sa më të kujdesshëm, sa më dashamirës dhe sa më të sjellshëm kundrejt atij personi. Dhe kuptohet që ata që janë të afërmit tan janë më me përparësi se sa ata të cilët me të cilët ne mund të mos kemi kontakte të vazhdueshme. Më pas, pika 10, gjithashtu na ndalon sjelljen e keqe, dhunën, shkujdesjen e tjerë. Të gjitha këto mund të përmbajnë shumë gjëra brenda, sepse ka shumë gjëra që mund të konsiderohen si sjellje e keqe. Ato mund të jenë me fjalë, mund të jenë edhe me vepra.
ato mund të jenë edhe me dashakeqësi, që i përket çështjeve të zemrës. Thjesht duke ja dashur të keqen dikujt, kjo në vetvete hyn te sjellja e keqe që është ndaluar në Islam. Në të njëjtën kohë, duke menduar keq për dikë që duhet mendosh mirë, sërish klasifikohet tek ndalesat. Më pas, pika 11, te çështjet gjyqësore na urdhëron drejtësinë në gjykim, ndëshkimin e së keqes, inkurajimin e së mirës. Dhe këto në vetvete janë një inkurajim shumë i fortë për rregullimin e jetës në përgjithësi. Më pas, pika 12, gjithashtu na ndalon rrushfetin, tolerancën ndaj së keqes, në vlerësimin e së mirës e tjerë. Kjo në vetvete e dekurajon rregullimin dhe inkurajon çrregullimin. Më pas, pika 13, gjithashtu na urdhëron që mjetet bashkëkohore t'i përdorim për mirë dhe na ndalon t'i përdorim ato për keq. Pra, te kjo pikë kemi përmbledhur atë çfarë mund të thuhet në lidhje me ato çështje, të cilat nuk janë përmendur në formë të drejtë për drejtë nëpër argumentat fetare islame. Pra nuk janë përmendur drejt për drejt në Kur'an, ose nuk janë përmendur drejt për drejt në Sunet, ose për të cilat nuk kanë folur në formë të drejt për drejt dietarët e vjetër. Kjo për arsye se ato çështje ose mund të mos kenë ekzistuar në atë kohë dhe ekzistojnë sot e kësaj dite, ose mund të kenë ekzistuar por të mos kenë qenë prezente në atë vend ku janë zhvilluar këto ngjarje dhe ku është përpiluar kjo lloj diturie. Sidoqoftë, feja islame kemi thënë edhe më herët që ka gjykim edhe për këto gjëra, madje edhe për gjëra të tjera që mund të lindin në të ardhmen dhe që ne vetë nuk i kemi arritur akoma, dhe kjo bëhet nëpërmjet krahasimit të gjërave të reja me gjërat e vjetra. Kështu që nëse ne duam ta përgjigjësojmë dhe të themi që gjërat e reja që lindin janë mjete për bërje të diçkaje, dhe një pjesë e tyre mirë janë, ato mund të jenë për mirë ose për keq dhe në varësi të kësaj e marrin edhe gjykimin e tyre. Ndërsa nëse do të dëshironim të bënim një lloj kategorizimi tjetër shumë të vlefshëm të gjitha këtyre gjykimeve që ne përmendëm, mund të ishte që fiku trajton marrëdhënien tonë me Allahun, marrëdhënien tonë me të tjerët, me krijesat, dhe marrëdhënien tonë me vetveten. Dhe çdo njëra prej këtyre gjërave mund të klasifikojë brenda njerëz prej këtyre pikave. Nëse shikon në këtë lloj mënyre ose koncepti, duhet që të jesh korrekt dhe të japësh hakun çdo kujt, edhe Allahut dhe krijesave dhe vetvetes. Dhe kjo ndikon tek koncepti jon të qenurit njeri i mirë. Se ne mund të themi njeri i mirë për dikë që bën një pjesë të kësaj. Mirë, po sipas fesë islame, njeri i mirë quhet ai që i bën të gjitha këto. Nuk quhet ai që neglizhon një pjesë dhe e bën një pjesë. E jo me ai që i neglizhon të gjitha, jo. Dhe ka njerëz të gjitha kategorive që ne mund të hasim në jetën e përditshme. Mirë, po ai që është i mirë realisht sipas fesë islame është ai që i jep të drejtën gjithëve, edhe Zotit dhe krijesave dhe vetvetes. Për këtë arsye duhet që edhe ne të përpiqemi të jemi pjesë e këtyre që meritojnë këtë lloj emërtimi ose këtë lloj titulli, nëse mund ta quajmë kështu. Ne lutem Allahun që të na japi sukses dhe të na ruajë nga çdo gjë e keqe. I kujtojmë shikuesit e kanalit që na ndihmojnë me nga një subscribe, like dhe share. I përshëndesim të gjithë. Subhanakallahumma wa bihamdik, wa ashhadu an la ilaha illa anta, wa astaghfiruka wa atubu ilaik.